برنسي اه برنسي اثينال كم تشنرو تري ديت اترينات بور شي لفتيمة بردت مدوتن نمضي بريد كهور دا جيم رمضاني من اسكال دلو شتارش كون نيو بيتونو كومو دا ناسر ولاسي دا كازيتا دوت پوزيشنون كا كركو بي كومندون تتون پس وشتار وولن تارمي باشكان جيت يو كم باشكان جيت اسنم ريشا بسيم كلماندي عزيز امروشه امروش بهلولي edhe kemë vazhdu gjithë më 9 majtë, ku në ratë të prërë një poshtë, ku vlenë më cekë, komandantin a ka pyjtë, a keni hongër bëpë. Me hongë diqka shumë interesantë, edhe e dhemëshë. Dikush po, dikush, a keni me vejti, dikush keshëm, dikush s'keshëm. E kanë zirë një bukë fejqante, si së dhe mëjtuet edhe me grëshë, dhe njëllin nga ka do ka i grëshë bëpë. Një bukë komandantin e kanë do për 5 ushtarët? Po, po, jo për gjithë ushtarët, që ka posë edhe i skodër me vejti. Kem hongra të bukë dhe kem vazhdu gjithë mërë 9 majtë. Kem kalu prëvënin në nëngjitë majtas për pjetë, kujna do një rejze dilë, dhe pisha dvogla, bërë modhe, ka vrejtë levizet të sërbë, komandonte. Edhe atu këtë suktu, me stafin e vetë, dy vetë i ka qitë, i në hypë në lisa, në lisa të rallë gjatë nga, kanë vëzhgu të rinin të poshtë, i në zbrit poshtë, i në konstruktu dhe i kalshu, nërë me dy zjarë, da ka do në dy grupe. Në qëta 5, si në kome komandon, të këna bashkan gjitë, prapë komandon. Edhe këna vazhdu gjithë më nënën e majtë. Këna hasë në fërë qatë sërbe. Kërë këna hasë fërë qatë sërbe, komandon të nga ka pozicionu në të mundësit qësh i ka pasë, nuk ka pasë mundësit me bojnës të kome, se kome bërë e modë. Pozicionu në nga ka kështu. Krahin e mojnë në vitë drejtë më kononë. Ska pasë mundësit këtë logore? Ja, ska pasë mundësit se kome bërë e modë. Krahin e mojnë në vitë drejtë, pej 5 metra në dhejtë më kononë. Krahin e mojnë ti në kandë, edhe tamin e kohën besim kalmendi. Krahin e mojt tamin për të me e kohën dhe të fihuzja. Para komandon të kohën kujtim vranuqëci. Pozicionet aty në tjerëve nuk më kujtuhen. Kanë fillu luftimet. Një ushtari juni, ju ka dukë që nuk është të pozicionu në mirë. Ka lëviz pozicionin edhe u dollë para. Dhe ka gjuhë sërbi. Komandon të ju ngritë kohën, të e pytë. Atë murë klumbi. Ati e kujtë e ka morë plomi komandoni. Momentin kër komandanti është ngrit me pa, është gjallu shtarit? Po, është gjallu shtarit. Shohër ka pështu edhe ka morë plomi. Nuk ka pas atë nëj më abet më komandantin edhe kanë fillu luftimet. Sërbi ka shohë sërbisht. U të se je bëmë u ti majkë. Pej më lejfe, unë këmë dalë këtë pej në stikomën që më konë, nërë pishë në bërë dhe këmë shtinë, dritim ti dhe këmë shohë shqipë. So ka shenjë largësia e... Afërsi ju konë, shumë afërsi ju konë. Po, më stishtë një për i protagonizme kërësurë që ka qenë ato një lëtë fihuzja, së da su nuk isha gjallë. Më ka tërhegë, më ka mbulu me zjarë dhe më këthujim hi një stikam. Luftimet kanë fillu dhe i kanë bromja. Beq ata që kemë qenë në afërsi se tjertë nuk e kanë ditë që komandon t'i kara. Dikur kanë bromja, kur kanë pëshu luftimet.